Kjo është një lajm shumë i mirë nga Bashkimi Evropian për Republikën e Kosovës. Është lajm i mirë i Evropës për qytetarët tonë. Natyrisht që me këtë rast duhet ta falenderojmë Parlamentin Evropian dhe të gjithë deputetët të cilët votuan për heqjen e regjimit të vizave për qytetarët e Republikës, e cili hyn në fuqi me datën 1 janar të vitit 2024. Është një lajm i shumë pritur, ka herë i pritur, por si thot fjala e urt e popullit ton, më mirë vonë se kur, dhe besoj që Kosova, e cila pat ngelur në hartë si një vrimë zezë dhe qytetarët e shumë vuajtur të së cilës patën qenë të ndëshkuar me regjim të vizave, do të mund të udhtojnë së shpejti lirshëm në Bashkimin Evropian, studentët, ndërmarsit, por edhe vizitat familjare të cilët me siguri që janë shumë të nevojshme, duke pas parasysh që prafërsisht çdo i treti qytetari Republikës sonë nuk është banori Republikës sonë, sepse kemi një mërgat, një diaspor të madhe. Pra, pritje se gjatë po i vije fundi dhe edhe njëherë e falenderoj Parlamentin Evropian dhe në veçanti deputetet të cilët votuan për sot. Unë nuk kam informacionet të tila, me siguri që ka Serb në Kosovë të cilët se çfarë planifikojnë strukturat paralelit e Serbis mund të adinë më mirë se sa ne, për shkak të afërsisë. Mirë po, asë një Serbi Kosovës nuk do të duhej të friksohej prej Beogradit, por do të duhej të gëzohej mundësis që ta ushtroj lirshëm, ndershëm, hapur, demokratikisht të drejten për të zgjedhur kryetarin e vetë komunës në këto 4 komuna, pra Zveçan, Zubin Potok, Verimi, Trovicës dhe Leposavic me datën 23 prill. Ndoshta diku do të ketë fitore në raundin e parë, por ndoshta do të na nevojitet edhe një raundi dytë, pas dy javëve apo balotazh siç quhet ndryshe, por organet tona të sigurisë po punojnë ditë-nat sipas kompetencave të tyre ligjore kushtetuese që ta sigurojnë mbarvajtjen e procesit. Ne e dim që kemi nevojë për legitimitet dhe legalitet. E dim që mund mos jetë shumë e lartë pjesëmarrja në zgjedhje, ndërkohë që dëshirojmë pjesëmarrje sa më të lartë, mirë po nuk mund të tolerojmë që edhe më tej të shtyhen zgjedhjet, sepse kjo u bë me 10 dhjetor të vitit kaluar, dhe nuk mund të tolerojmë që të ketë edhe vakum institucional. Me qenë se nuk mund të funksionoj normalisht komuna pa kryetarin e saj. E në 2 prej 4 komunave kemi zgjedhje edhe për asambletë komunale. Pra funksionimi normal i këtyre komunave e bën të domosdoshëm një proces zgjedhor atje, të cilin natyrisht që ne nuk mund ta quajmë plotësisht normal, por edhe një situatë këtill abnormale me këtë vakum nuk është që mund të tolerohet më tej. Faleminderit shumë.